Un camión burintim, ma 23 nëntor të Në 8 shkurt në Xhmije Hoxha mbushi 99 në vjeç. E konferencën veja e diktatorit Enver Hoxha i befasoi të gjithë edhe në prag të këtij përvjetori duke botuar librin me titull Përjetime dhe meditime në jetën time politike. Me këtë veprim në Xhmije Hoxha e ritheu sërish vëmendjen drejt një regjimi që shumë duan t'ia lënë harresës. Vetëm 3 javë pasi lindjes dhe sfidës që bëri, kjo figurë kyçe e periudhës komuniste ka ndëruar jetë, por duket jo pa e thënë më parë fjalën e saj të fundit. Ish drejtoresha e Institutit të Studimeve Marksiste-Leniniste pranë Komitetit Qendror të PPSH-s, është shuar në banesën e saj në Laprak. Nexhmije Xhunglini lindi në 8 shkurt të vitit 1921 në manastir, por prindit e saj ishin nga Dibra. Ishte aktive gjatë luftës, ndërsa pas çlirimit të vendit kreu disa funksione të larta partie dhe shoqërore. Gruaja në krah të Enver Hoxhës ishte më e fuqishmja në vend, presidente e Bashkimit të Grave Antifashiste të Shqipërisë, përfaqësuese e popullit në kuvendin popullor në të gjitha legjislaturat, drejtore e drejtorisë së propagandës, arsim kulturës në Komitetin Qendror të PPSH-s. Në vitin 1988 u zgjodhi dhe kryetare e Frontit Demokratik të Shqipërisë, por nuk do të zgjaste shumë që gjërat të ndryshonin. Përmbysja e sistemit komunist e ktheu shpejt edhe atë vetë në shënjestër, por jo aq sa shpresonin ata që vuajtën më së shumti dhunën e sistemit të dikurshëm. Janarin e vitit 1992 u arrestua me akuzën e abuzimit të fondeve dhe u dënua me 9 vjet burg, të cilat u bën 11 kur apeloi në gradën e dytë të gjykimit. Në fund bëri vetëm 5 vjet pasi arriti të përfitonte nga amnistitë ndryshme dhe nga ndryshimet e kodit penal. Edhe pse një pjesë e shqiptarëve e kanë parë me një lloj neutraliteti figurën e saj, të tjerë e kanë konsideruar si një pjesë të makinerisë vrasëse të kohës.